Përshëndetje të ndëruar nxënës, unë jam Amir Aliu, mësues i matematikës. Sot me ju do të zhvillojmë një simsimore, mbledhja dhe zbritja e numrave dhjetor. Tipi i orës është zhvillim. Mjetet mësimore që do të përdorim janë matematika 6, libri bazë, faqe 137, 138 dhe 139. Për mbledhjet e tyre është matematika 6, faqe 59 dhe 60. Të tjera do të jenë fletoret, lapsi, kalkulatori e tjerë. Numra dhjetor përdoren shumë, prandaj duhet të dim veprimet me ta. Sot do të mësojmë si kryhet mbledhja dhe zbritja e numrave dhjetor. Mbledhjen dhe zbritjen e numrave dhjetor mund ta kryejmë duke i kthyer ata në thyesa, por kjo mënyrë na merr shumë kohë. Prandaj do të mësojmë një mënyrë më të lehtë dhe më të shpejtë. Por fillimisht do të bëjmë mbledhjen dhe zbritjen duke i përdorur thyesat dhe krahas kësaj mënyre do të shfaqim mënyrën tjetër më të shkurtur. Shembulli 1. Gjeni 9 plota 34 të mitat plus 97 të qintat dhe 9b, 9 plota 34 të mitat minus 97 të qintat. Zgjidhje. Nëse i kthejmë në thyës, tash ju kujtohet se kemi bërë kthimin nga numrat e përzirë në thyësat të parregullta, këtë rast kemi 9 plota 34 të mitat i bjen 9034 të mitat plus 97 të qintat. Me që këtu kemi të qintat, tu është të mitat, atëhere e mru si përbashkët i tyre dyja do të bëhet një mishi, pra numri të parë nuk dyshon asë në numrus, asë në numrus, asë në emrus, e thyesës së dytë do të duhet të azgjeroj me 10, që praktikisht i bjen 970 të mitat. Tash, po e mbledhin drejt për drejt. E kemi 934 plus 970 bëhet 10.004 të mitat. Praktikisht, i shkruar si numër dhjetor dhe duke si 10 plota e 4 të mitat si numër i përzirë po edhe si numër dhjetor. Tash, si që mund të vrehet, janë mbledhur shifrat e së njëjtës vend vlerë. Do të 4 me 0, 3 me 7 që bëjmë 10, pastaj kemi një loj sikur që kemi mbledhur numrat natyror. Kjo në shtyllë dhe dukej këtë mënyrë. Dhe të vendvlerat spari kemi mbledh, vendvlerat e njëta, 0 me 4, 7 me 3, 9 me 0, pastaj bartët një, dhe të është njëtë sikur me numrat natyror. Po si duket kjo shtyllë dhe si të punohen shtyllë? Kujdes të veçan duhet i kushtoni pikës dhjetore. Pika dhjetore gjithmonë duhet të vendoset në të njëjtën pozitër shtyllë. Dhe të prej aty pasaj dohen në të majt dhe në të djath numra, do të që është pjesa plot dhe pjesa thesore. Praktikisht, këtu do të kemi kujdes, edhe gjatë rezultatit kërë bartim, do të e njëta pika djetore bartet në të njëtën pozit. Ta është të bëjmë mbledhin. Ju vreni këtu një shifër me 0 me ngjyrë të kuqe. Po sepse 97 të qintat, ne këtu e kemi shëndruar në 970 të mitat. Praktikisht, po na nevojitet të shtojmë një shifër 0. Dim që pas vendvlerës e fundit që nuk është 0, kemi drejt sa do 0 që kemi nevoj të shtojmë, kemi drejt të shtojmë. Pra e bje 4 plus 0, 4, tash, bledhim të qintat, 3 plus 7 është 10, 0, a një men, 0 plus 9, 9 plus një men, 10, 0, bartët tash një, shënohet me njëherë pika dhjetore, 9 plota plus 0 është 9 plus 1 men 10. Dhe të kemi 10 plota e 4 të mitat. Një loj, ashtu si që patum e të mbledhja e thyesave kërë shëndruam në emrues të njëjtë. Shohim në nënbë. Praktikisht kemi të njëjtët veprime, po vetëm se tash e kemi plus edhe do të të thysa tash është tu minus, sepse e kemi zbritje të këtyre dy numrave. Deri këtu njëjtë, atëherë, 934 minus 970, do të fitojmë 8064, emrusi 1000, që pe i bije 8 plota e 64 të qintat. Praktikisht, njëjtë punojmë, do të të edhe me numra dhjetorë. E suri e njëjtë, do të të komplet përdorim njëjtën e suri, do me thënë, vendosim numrat në shtyllë dhe kujdes përsëri duhet të kushtojmë pikës dhjetore.
Tash, elektrosheni që kemi një shifër 0 me të kuqe të tëtë, i kemi shtuar 97 të qintat, të qintave edhe një shifër e që do të bëhet tash të mitat. Si është kryer logaritja? Njëjtë si kur të ishin numra natyror, vetëm se kemi pikën dhjetore, të cilën do të përshkruajmë në moment kur vim aty. Tash kemi 4 minus 0, 4. 3 minus 7 nuk mundemi, do të kalojmë, marim këtu, s'ka, të nëndëshja, marim një, të të bëhet, këtu mbetin 8, për deri sa 80 të bëhet 10, për dhe për kësaj marim një, besin 9, e kjo 10, plus 3 bëhet 13. 13 minus 7, 6. Tash, tu kemi 9, minus 9, 0. Shkruajmë pikën dhjetore, 9 minus 0, praktikisht kemi marrë më herët, kjo është 8 minus 0, është 8. Kujdes të veçanë për sëri pikës dhjetore. Shembulli 2. Një sëni, ja i kemi numët, po shikoni mirë, a i ka kushturën si kur na i ka dhenë detyrën, pikës dhjetore, shikoni janë për zira, këtu prandaj të shohim qëfar dohet bërë dhe që natyrisht na dohet një këshilë të paka shumë. Zgjidhje. Fillimisht kontrollojmë a janë të vendosura pikat apo presje dhjetore si dohet. Pastaj shohim, nëse nuk ka presje dhjetore, do t'i shtojmë, për shemë numri 3 këtu dhe këtu, apo do shta ka nevoj të shtojmë edhe shifra 0. Tash, të shohim si është kryer. Dhe tëtë, numri par, tash kemi reguluar në vertikale, dhe tëtë janë drejt pikat dhjetore, pjesa e plot, pjesa dhjetore që kemi pas, po këtu të fund nuk e ka një shifër 0. Mirë është gjithmonë t'i barazojmë që të mos habisim, do të thotë, sa vend vlera ka lartë, një lloj të ketë poshtë. Praktikisht, tash do të kryjmë edhe logaritjen. Është 0 plus 5, 5, 8 plus 8, 16, 6, a një në men, 7 plus 9, do të bëhet 16, pa një në men, 17, 7, a një në men, 5 plus 0, 5 plus 1, 6, 2 plus 4, 6. Pika dhjetore, pastaj 8 plus 1, 9. E kemi rezultatin, të shohim edhe në nënbë, këtu me që kemi mbledhje, mund të mbledhim vetëm të pljotat e të tjera të përshkruar, po me gjitha të praktikojmë që të barazojmë shifrat e vendvlerat me e shifrave, këtu të barazojmë me të dy numrat. Këtu kemi të mitat, edhe këtu letë kemi të mitat, dhe të dyjat letë kemi barabar shifra 0, plus 4, 4, 0 plus 0, 0, 0 plus 2, 2, dhe 3 plus 0, 3. Vazhdojmë nën A. Këtu pa tjetër tash në nevojitë të shkruajmë një shifër 0 që t'i barazojmë. Sepse nuk do të mundemi pe asgjëje të heqim 5. Prandaj, na do të shënojmë këtu shifrën 0. Vazhdojmë logaritjen. Do të të kemi 0 minus 5 që nuk mundemi. Për tash do të marim nga 8 që në ambesin 7, po tarë të shojmë pse ka ndalë të shifra, kjo është zgjidhje që ka ndalë gjitha për me njerë në resht, është 10 minus 5, besim 5. Tash, këtu kanë betë 7 kur marëm një, 7 minus 8, nuk mundemi, shkojmë të 7 që të besim 6, e marim një, edhe e bëtë të 10 plus 7, 17, 17, minus 8, 9. Pastaj, 6 kanë betë këtu, minus 9, nuk do të mundemi, pandaj, kalojmë të 5 shja, marim një mbesin 4, të 6 që do të bëjmë 16, 16, minus 9, mbesin 7. Pastaj, kemi 5, po e kemi marrë një, kanë betë 4, 4, minus 0, 4, pastaj kemi 2, minus 4, nuk mundemi, kalojmë 8 plotat, marim një 10, që këtu mbesin 7, e këtu bëjmë 12, 12, minus 4, 8. Pastaj kemi këtu 7, minus 1, 6, pika dhjetore në pozitën e saj gjithë një, dhe të fundit e kemi që do duhet të ishte jo A, B, po praktikisht C dhe D, besoj që këtë gabim teknik do të ma falni, pastaj vazhdojmë logaritjen, është 3 plota, gjithmonë ku kemi nevoj të shtojmë shifrave, numrave natyror, një pik mundemi në fund të shifrave të njësheve, dhe tëtë këtu kemi 3 plota e 0, 0 të mitat,
praktikisht, po na nevojitëm me i barazu shifrat me numrin tjetër që kemi pas. Dhe këtu kemi tash 0, minus 4, nuk mundemi. Marim këtu s'kemi, 8-3-shi, këtu të bëhet 2-sh, 10, kur marim 1 besin 9, pasaj këtu bëhet 10, kur marim 1 besin 9, dhe 10, minus 4, 6, 9, minus 0, 9, 9, minus 2, 7, dhe këtu kam bëhet 2, parasoj pika djetore, pasaj 2 minus 0, 2 të pljota e 796 të mitat. Të shohem si kryet veprimi i mbledhës dhe a i zbritet të një kalkulator. Tu vetëm do të tregojmë, apo do të vërtetojmë saksin që patëm gjatë kryet së punës, do të atë kemi nën A, po i njëti rezultat, nën B, gjithashtu i njëti rezultat që patëm atje, nën C, përsëri i njëti rezultat, dhe nën D, 3 minus 0 pljota e 204 të mitat e barabart me 2 pljota 796 të mitat. Duke u bazuar në shembujt që marëm, përfundojmë se. Mbledhja numrave dhjetor bëhet duke mbledhur shifra dhjetore të pozicionit të njëjtë nga djathta në të majtë. Në fund, me pik, i ndojmë asë shifra sa është numri më i madh i shifrave dhjetore të cilit do nga mbledhurët. Shembulli 3. Të gjendet shuma e ndryshimit dhe shumës së numrave 25 pljota e 28 të qintat dhe 3 pljota e 4 të djetat. Do të shqyrtojmë pak, shuma e ndryshimit dhe shumës. Do të të në fund pas kanë më mbledh një shumë me një ndryshim. Në zgjidhje. Do të të kjo na uzon neve shuma e ndryshimit dhe e shumës. Na uzon që së pari të kryejmë ndryshimin e numrave të dhënë, pastaj shumën e atyre numrave dhe rezultateve të fituara të gjendet shuma. Pra, fillimisht po e përmendim atë që është shuma, po kjo do të ishte plus, po e kujt e ndryshimit të atyre numrave të dhënë dhe e shumës e numrave të dhënë. Që praktikisht do ta kemi numrin e parë, numrin e dytë ku kemi ndryshim, numrin e parë, numrin e dytë ku kemi shumë. Do të gjejmë ndryshimin, gjejmë shumën dhe në fund ndryshimi mbledhet me shumën e që është shuma në rezultat. Unë këtu nuk kam barë të shifrat 0. Shifrat 0, për shembull, këtu kemi nevojë për një shifër 0, po nëse e sheni të rrugës, llogaritë në shtyllë dhe sheni asht rezultat i sakt. Do të 45 pljota 28 të qintat minus 3 pljota 4 të dhjetat do të jetë 21 të pljota e 88 të qintat. Vërtetojni këtë me kalkulator, do të ishte mirë. Plus, pjesa tjetër, do të të shuma këtyre dy numrave, në ka dojë që është 28 pljota 68 të qintat. Gjithashtu e këtë, vërtetojni sikur se dhe rezultatin, do të të shumën, që tu është ndryshimi, këtu është shuma, shumën e ndryshimit dhe të shumës, që në ka dojë 90 pljota 56 të qintat. Vazhdojmë me shembull tjetër, shembulli 4. Të gjendet vlera numerike e x-it në barazimin x plus 3 pljota 4 të dhjetat e barabart me 5. Shohem që kemi një numër të panjohur. Dhe tëtë x plus 3 pljota e 4 të qintat e barabart me 5. Në këtë rast nuk dihet mbledhori të cilin e gjejmë nga ndryshimi shumës me mbledhorin tjetër. Të tilla detyra për afërsisht, por jo me numra dhjetor, kemi kryer me numra natyror, prandaj e dim nga atje që kur nuk dihet mbledhori, njërin nga mbledhorët, atë e gjejmë nga ndryshimi ndërmjet shumës dhe mbledhorit që dihet. Praktikisht do duket kështu, do thotë mbledhori x është e barabart me shumën minus mbledhori që dihet. E këtë rast e kemi 5 minus 3 pljota 4 të qindat. Që i bie tash, shikoni këtu, në këtë rast kam dasht ti paraqes edhe shifrat 0, të 10 dhe të qindat, po ashtë sa ka numri dhjetor tjetër. Këtu ishte numër natyror, kemi shtuar pikën, nëse kemi shtuar 0 pas pikës, këtu nuk ndryshon vlera, prandaj këtë mënyrë të punës dhe të quajnë të drejtë, sa që në nëvejitët. E në këtë rast, 5 pljota e 0 të qindat,
minus 3 pljota e 4 të qintat, do të fitojmë numrin 1 pljot e 96 të qintat. Prova. Nëse tash i mbledhim numrin që kemi fituar me 3 pljota e 4 të qintat që kemi pas në detyr, a do të dalë numri 5. Provojmë. Tash, nëse i mbledhim, qoftë me kalkulator, qoftë se me logaritje, do të shohim se numri par x që ishte dhe numri i dytë mbledhori që dihej, do të na japin shumën 5.00. Mirë, po këto 0, ju e dini që nuk kanë vlerë, prandaj do tjetë, nuk kanë vlerë dhe se të tila i heqim, do tjetë 5 e barabart me 5. Për detyrë shtëpije, matematika 6, faqe 139, detyra par e 2, e 3 dhe e 4. Nxënës të nderuar, unë besë me shpresë se keni përfituar nga një simsimore, ju dëshiroj shëndet dhe suksese.